Me një ullëzim të datës 19 janar, Ministri Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj ka caktuar fondin prej 500 milion lekësh të reja ose 3.7 milion euro si fond të veçantë për të gjitha institucionet publike qendrore. Sipas të gjithë, fondi i veçantë i buxhetit nuk është pjesë e fondit të pagave të administratës publike. Ai alokohet dhe mund të përdoret vetëm me miratimin e Ministrit të Financave dhe Ekonomisë. Në përputhje me një vendim të mëparshëm të qeverisë, fondi i veçantë në njësitë e qeverisë së përgjithshme krijohet në masën 5% të fondit të pagave. Ai mund të përdoret nga drejtuesit e njësive të qeverisë së përgjithshme për shpërblimin e punonjësve për rezultate të mira në punë, shpërblimin e punonjësve në fund të vitit kalendarik, shpërblime të tjera të parashikuara me akte të tjera ligjore apo nënligjore, dhënie ndihmash të menjëhershme për raste fatkeqësish dhe për raste të tjera, apo edhe veprimtari social-kulturore. Vendimi i Këshillit të Ministrave parashikon edhe shpërblimin që në fund të vitit jepet çdo punonjësi buxhetor për festat e fund vitit në masën 10.000 lekë. Por vitet e fundit ka qenë qeveria e cila ka vendosur me vendim të veçantë që të mos jepet ky shpërblim, po kështu sistematikisht është përjashtuar mundësia që të përdoren fonde nga buxheti për festat e fund vitit apo aktivitetet e tjera, pavarësisht se me VKM parashikohet ndryshe.